Mirë, mbi protestën e ditës së sotme, por gjithashtu edhe mbi gjithçka që po ndodh në Kosovë, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Sadri Ramabaja. Zoti Ramabaja, përshëndes, mirëmbrëma, falinderit për kohën tënde. Paraprakisht doja të pyesja në lidhje me atë që pam në drek gjatë kohës që po zhvillonte takim me shoqërinë civile, zonja Trenda Filova ka pasur një protest nga PSD, por jo vetëm, edhe nga qytetarë. Ka pasur disa të arrestuar kryesisht nga partia e cila ka thirrur edhe protestën pra nga PSD. Si i pe këto zhvillime? Duhet shikuar si produkti shoqërisë demokratike të mirëfillt, sepse në Kosovë garantohet drejta e protestës me kushtetutë dhe natyrisht jo vetëm partitë politike, por edhe qytetarët mund protestojnë për çështje për të cilat gjykojnë se janë vlen të protestojnë. Është qendrimi i Partisë Socialdemokrate që është tashmë i njohur në raport me gjykatën me dhomat e specializuara që ne i quajmë gjykata speciale dhe ata kanë protestuar sot. Në mënyrën e vetë si dinë dhe si e gjykojnë më të arsyeshme. Asgjë e jashtëzakonshme. Zoti Ramabaja, pse nuk ka reagime, qoftë nga vetëvendosja, nga kryeministri, apo edhe nga partit tjera përsa i përket masave të fundit ndaj krerve të UÇK-s? Dim se tashmë janë ndaluar takimet, por vetëm një telefonat e thjesht me familjarët e tyre. Pse nuk ka një reagim nga vetëvendosja, por gjithashtu edhe nga partit e tjera në lidhje me këto masa ndaj drejtuesve, ish drejtuesve të UÇK-s? Po ata që kanë lexuar arsyetimin e prokurorisë dhe gjykatës, apo vetëm gjykatës, nuk jam krejt i sigurt, ka qenë edhe i çdo dy institucioneve, për arsye pse kanë marrë masa të tilla, është e vetë kuptueshme që reagimi i politikës në raste të tilla do kalonte caqet e duhur. Ne kemi të bëjmë me shkelje të rregullave atje të komunikimit të pandehurve me persona të tjerë, dhe përpjekje për të ndikuar qoftë dëshmitarët, qoftë deklaratat e tyre. Dhe ne pam se kishte një përpjekje për të bartur një lloj përgjegjësie te personi i Aden Demaçit, që de facto dihet se ka pasë dhënë ndërheqje në rrethanat jashtëzakonshme nga përfaqësuesi politik i UÇK-s, nuk mund tashmë të përdoret si alibi personi i tij. Dhe kjo besoj duhet jetë arsye mjaftueshme që partitë politike serioze janë shumë të kujdesshme në situata të kësaj natyre. Pse ky takim me shoqërinë civile në Prishtinë ditën e sotme të Trenda Filovës, pra kryetares së dhomës së specializuar në Kosovë? Kryetarja e dhomave të specializuara ka aplikuar jo për herë pak të form të komunikimit me qytetarët e Kosovës për mes shoqërisë civile, për të krijuar si të thush një baraspesh që duket se gjykata speciale e ka tentuar të krijoj, po ka dështuar të krijoj, sepse në fakt mbajtja në parabogim mbi 3 vjetë e cili do person qoftë edhe i dëshmuar për veprat e tij është në kundërshtim me drejtat themelore njerëzore. Ka shtete që i kanë të precizuar këto procedura dhe do të mbyllur brenda 24 muajve. Edhe Kodi Penal i Kosovës parashek një përmbyllje të procesit brenda 24 muajve. Gjykata speciale për fat keq në këtë pikë po bie ndesh me parimet themelore drejtave njerëzore, duke i mbajtur në parabogim individet më shumë se çka është e arsyeshme dhe pastaj detyrohet gjej format kësaj nature për të ulur pakënaqësinë e qytetarëve tjerë etj. Për fat keq gjykata speciale pra qysh tashmë mund thuhet se ka shkelur në drasat kalpta, është në proces të dështimit. Po, si mund ta ul tensionin mes qytetarëve zonja Trenda Filova nëpërmjet tyre takimeve me shoqërinë civile? Jo, unë kam përshtypjen se është e kundërta. Në fakt, dita e sotme pikërisht këtë vërtetoi. Pikërisht. Një krahi i shoqërisë civile
në Kosovë ka qenë gati thyse për herë bashkëpunuesi me faktorët e jashtëm dhe qytetarët, sidomos qytetaria aktive, e sheh këtë krah të shoqërisë civile si kooperuese me faktorin e jashtëm që e ka krijuar gjykatën speciale dhe e iriton kjo formë e bashkëpunimit. Prandaj edhe kishim një protest kësaj natyre. Qartë. Zoti Ramabaja, unë doja që të flisnim pak edhe mbi një fenomen të javëve edhe të muajve të fundit në Kosovë. Të shumët janë serbët e Kosovës të cilët marrin dhe aplikojnë për të marrë pasaportën shqiptare. Kujtojmë se është premtuar që në 2024 do të hapet liberalizimi i vizave në zonën Schengen për Kosovën. Pse një veprim i tillë i serbëve të Kosovës? Serbët e Kosovës në fakt po aplikojnë të marrin pasaportën e Republikës Kosovës, jo pasaportën shqiptare, sepse janë të vetëdijshëm që duhet bëjnë jetë tashmë si qytetar të Republikës Kosovës. 24 shtatori ka përmbysur iluzionet e tyre se ata një ditë do të mund të jenë pjesë shtetit sërb. Dhe kjo është arsyeja themelore pse ata po aplikojnë dhe po e marrin pasaportën e Republikës së Kosovës. Kjo është një shenjë mirë apo një shenjë keqe për Beogradin, i cili në fakt do të zhvillohet edhe zgjedhje në mes të dhjetorit? Unë do të thosha që për Beogradin gjithashtu është një shenjë e mirë sepse gradualisht edhe Beogradi do të detyrohet të heqë dorë nga iluzionet për rikëthimin në Kosovë. Ndërkaq, sa më gjatë që në kryet të agendës politike të Beogradit që ndron ideja për rikëthim të ushtrisë sërbe në Kosovë, aqë më keqë do të ushqehej kjo iluzion edhe të qytetarët sërbë, sidomos të ata të veriu. Me gjithat, Beogradi në strategjinë e ti të aprovuar në vitin 2021, projekton iluzione për rikëthim në Kosovë. Prandaj, kishim alarmim strukturave të NATO-s të deklaratat jashtëzakonshme të figurave publike evropiane për mundësinë e shpërthimit një lufte në Ballkan. Po, për ta mbyllur këtë temë, doja t'ju pyesja gjithashtu, a do ta penalizoj Vučić një sjellje e tillë e serbëve të Kosovës në këto zgjedhje? Tashmë qytetarët e Republikës Kosovës të komunitetit sërbë gradualisht janë larguar dhe nuk janë më mbështetës të politikave të Vučićit. Arsyeja themelore, si pas mendimit tim, është se krerët e politikës sërbe në Kosovë... Kemi një shkëputje me zotin Ramabaja, nuk e di a e kam sërish në këtë komunikim të drejt për drejt, po, jemi rikëthyrë, po. Po, zoti Ramabaja ju dëgjoj, mund të vazhdoni. Po. Dhe sigurisht kjo mbështetje do të jetë gjithnjë më e vogël për Vučićin. Por si do të qoftë për vot në numrin e përgjithshëm të votuesve në Serbi nuk çon pesh numri i votuesve serb në Kosovë. Je dakord me qëndrimin e qeverisë për mos lejimin e mbajtjes së zgjedhjeve serbe në territorin e Kosovës? Kujtojmë se në 2020 ka ndodhur diçka e tillë. 2020 ishte në kryet të qeverisë Abdullah Hoti, që de facto ishte projekt vazhdimi qeverisjes në koalicion me Radojçiçin dhe kompani. Ndërkaq tashmë është hera e tretë që nuk lejohen asë zgjedhjet sërbëve në Kosovë, asë referendumi sërbisë në Kosovë. Dhe kjo dëshmon se qeveria Republikës Kosovës ka marrë vendime serioze konform interesit nacional dhe rujtjes sovranitetit të Republikës Kosovës. Qartë, doja që të flisim gjithashtu, zoti Ramabaja, edhe mbi tensionet të cilat në fakt edhe janë konfirmuar nga ndërkombëtarët. Kujtojmë se Jens Stoltenberg, kreu i NATO-s, ka zhvilluar një tur takimesh ku është ndalur në Kosovë edhe në Serbi. Pikërisht gjatë atyre ditëve kur kryeministri Kurti ka parashikuar se një sulm i ngjashëm si ai i Banskës mund përsëritet sërish. Jemi vërtet përballë një rreziku, përballë një përsëritje të një ngjarje të tillë të rëndë?
kjo varet krejtësisht nga impenjimi i NATO-s, i Shtetit Bashkuar të Amerikës, Anglisë dhe Bashkimit Evropian si të rësi. Tashma u pase reagimit, sidomos nga pale amerikane, ishin të nivelit që mund të parandalojnë një përsëritje të luftës, një shpërcim të luftës mes shqiptarëve dhe serbëve, sepse nuk do të mund kemi shpërcim të luftës të kontrolluar, respektivisht të kufizuar. Nëse do të shpërthente, si që kam pohuar edhe herë tjetër, në një medium, lufta do tjetë mes dy kombëve, mes kombit serbë dhe kombit shqiptarë dhe do tjetë si cush për plasja vendimtare, për përcaktimin njëherë e mirë të vijës kufitare mes dy kombëve. Unë shpresoj se nga tre skenarët që ka pala serbe në dispozicion, skenari parë gjithsesi mbetet skenari luftës, ndërka skenari dytë ka të bëjë me ngritjen e konfliktit në veriun e Kosovës, do tjetë skenari i tretë që do t'i përshtatet më smire, që do të thotë realizimi marveshës e Bruxellit. Sa më jashtë për që tjetë impenjimi i faktorit ndërkombëtar, aqë më afër jemi zgjidhjes pa konflikt. Ndërkaq, sa më shumë që të përkthehet Serbia nga bashkimi evropian, nga perëndimi përgjithsisht, atëherë mund thuhet se po ecim drejt një shpërthimi të ri. Ashtu siç edhe paralajmëroi Jens Stoltenberg në Prishtinë së bashku në një konferencë me Vjosa Osmanin, presidenten e Kosovës, se do të ketë rritje të numrit të trupave në Kosovë, ka pasur edhe një reagim nga ana e Gjermanisë, në Mosgaboj rreth 1500 trupa do të vendosen në veri të Kosovës. A duhet të shqetësohemi në këto kushte? Po gjithsesi se vend për shqetësim ka, por mbi gjitha ka vend për reagim adapt me situatën e krijuar. Jo thjesht vetëm rritje e numrit simbolik të mbrojtësve respektivisht të antarëve të forit, qoftë nga Gjerman, qoftë këta nga Kroacia që erdhën apo nga vende tjera, por duhet jetë mesazh shumë jashtë për ndaj Beogradit që ta kuptoj qartë se çfarë përpjekje për shpërthimin, për ndërhyrje, për rikthim ushtarak në Kosovë, do të nënkupton të luftë me NATO-n. Si do qoftë, ne jemi këtu, do të mbesim këtu dhe do të përbalëmi pavarësisht se si vepron NATO-n. Po, zotin Amabaja, tonet, dialogu mes ndërkombëtarëve dhe Serbisë duhet thënë që ka qenë i butë, shpesher edhe i ngrohtë. Nuk ka pasur sankcione mbas asaj që ndodhi në Banjs, megjithëse të shumtë kanë qenë ata që i prisnin. Ndërkohë, nuk e di, do të vijoj i tillë ky dialog midis ndërkombëtarëve dhe Serbisë edhe në vijim? Si e parashikon? Në një analizë timën publikuar pikërisht dje, kam potencuar mungesën e agendës gjeopolitike të Bashkimit Evropian për Evropën jugëlindore. Pikërisht kjo mungesë e agendës gjeopolitike ka shkaktuar një lloj trimërimi të Serbisë për mundësitë për mbushjes strategjisë së saj në që shpjejnë drejt trimit të botës së tretë. Ne kemi të bëjmë botës sërbe. Ne kemi të bëjmë në fakt me një loj territorializimi si shtot zonja Biserko të shtetit sërbë dhe pretendimin për të shfrytzuar situatën gjeopolitike që të rizgjerohet Serbia. Aktualisht, de facto përendimi po të thuj se është në prak të dështimit të plot në malin e zi. Republika e malit të zi aktualisht qeveriset nga krahu rusosep, prorusosep dhe prosep. Dhe krejt proforma është krah mali zi në NATO. Ky fakt më bënd që të njëhem jo rehat sa i përket deklarimeve të Stoltenbergu dhe të diplomatët të tjerë. Pra ndaj them që ne do të duhej vetë të marrim fatin tonë në dorë, nështë në fillimisht vetë, dhe pas taj ndërmjetësusit respektivisht miqë tanë tradicional, që ofshin anglezët, që ofshin amerikanët, që ofshin kroatët e tjerë, do të mund të jenë në krahën tonë. Po, zotin Amabaja, të falenderoj shumë për kohën, të uroj një mbrëmje sa më qëtë ishte knejsi, si gjithmonë, komunikimi me ty.
shumë faleminderit, do të bëj, ju shumë mirë u fash. Faleminderit.